Deri një mjetë shkurt, opozita ka parëmruar një protest masiva. Qëfarë po ndodhë aktualisht një partinë demokratikë të durës? Apo mërën masa për që në pjesë të kse proteste? Naturisht që përpunojmë në shumë plane, një nga prioritetet kryesore për këtë periudhë afat shkurtër është marrja e gjitha masave për një prezencë masive në protestë dhe kjo do i paraprinë një sër aktivitetesh të tjera. Në fundjavë pritet një vizitë kryetare të Partisë Demokratike Shqiptare zotit Basha në Durrës, po kështu para se të bëjmë protestën e 16 shkurtit, Partia Demokratike Dega Durrës do të organizojë edhe një protestë në qendër të qytetit të Durrësit. Pra ka një angazhim intensiv të gjitha strukturave të Partisë Demokratike për të sensibilizuar qytetarët për morinë e arsyeve për të protestuar. Pra, nuk gjendet familje në qytetin e Durrësit, nuk gjendet familje në Shqipëri, që nuk ka një shkak madhor për të protestuar kundër kësaj qeverie. Konkretisht, qytetarët durrësorë, për çfarë duhet të protestojnë? Edhe Durrësi është një qytet ku çdo familje përjeton emigrimin masiv, qofse kthejmë kokën mbrapa në 3 dekada demokraci, asnjëherë Shqipëria nuk ka qenë në këtë nivel, ku njerëzit vetëm duan të ikin, të ikin, të ikin, me përmasa, me shpejtësi dhe me intensitet që kur nuk është parë më parë. Kjo tregon që Edi Rama në Tiranë e banjush dako në Durrës, e kanë kësyrë dako Durrësin e Rama të gjithë Shqiprinë, në një vënd të pabanushëm, të pajetushëm, stresus për qytetarët. Në tërkëm, në qërëshorë, pritër që të zhvillohen zgjedhjet lokale. Në konfushtrimin tuaj, në perceptimin tuaj, bashkë në të zgjedhjet lokale do të ketë, vëndë për të folur edhe për zgjedhjet të përgjithshme të parakoshme? Unë do të thoja që çështja nuk është për zgjedhjet të përgjithshme të parakoshme, çështja është për zgjidhje të përgjithshme dhe zgjidhjet fillojnë nga protestat. Të paktën në këtë periudhë kemi kuptuar vetëm një gjë, që kjo qeveri, e cila hecën me modelin që një herë në 4 vite bli votat si pasojë korrupsionit masiv për periudhën 4 vjeçare, kjo qeveri dhe ky mekanizëm i blerjes votës, i mungesës përgjithshmërisë përpara qytetarit sepse vota blihet, e kthen në qeveri arrogante, e kthen në qeveri denigruese dhe kjo një qeveri një vetëm një gjuhë, gjuhën e protestës. Dhe këtë Edi Rama e provoi në Kukës. Edi Rama e provoi edhe me studentët. Pra ajo që ai tha më njëherë pasi protestat e studentëve morën karakter masiv, që un jam gati të plotësoj më shumë se 8 pikat, nuk kishte një përgjigje për të dhënë zgjidhje, se zgjidhjet me studentët aty e kishte për vite të tëra, po ishte një përgjigje që tregon frikë. Dhe zgjidhjet vinin vetëm nga protestat. Në këtë konturim të bisedës është plotësisht e kuptueshme që çdo qytetar shqiptar duhet të jetë në protestë. Pra i papuni nga Shkodra, i riu nga Elbasani që ka vite që ka një diplomë dhe me zgjidhje në punë si kamarier, pensionisti nga Durrësi, fermeri, qindra e qindra familje shqiptare që i kanë futur në sistemin e marrëveshjes me energjinë duke i futur në borxh me shtetin për vite e vite tëra. Të gjithë duhet kuptojnë që aty në protestë nuk janë vetëm për të shprehur pakënaqësinë me këtë qeveri. Nuk janë vetëm për të shprehur urrëtinë me këtë qeveri, po janë për të gjetur zgjidhjen, sepse aty në protestë nuk janë më qytetarë i vetmuar që përçmohet nga qeveria, që poshtrohet nga qeveria, që denigrohet nga qeveria, po janë një forcë e madhe dhe që nga i moment fillon zgjidhja. Ju folët për atë pjesë që është e njohur pak në realitetin shqiptar, blerja e votës. Ka një strategji Partia Demokratike për ta mbrojtur votën kësaj herë? Unë mendoj që të gjithë këto elementë që kanë lëvizur deri tani janë pjesë të implementimit të kësaj strategjie. Të gjithë qytetarët, jo vetëm Durrësit, por të gjithë Shqipërisë, kuptuan me zë dhe me figurë të nxjerrë nga institucionet shtetërore, nga prokuroria shqiptare, se si Banjush Dako me grupin e Shijakut kishin blerë votat në Durrës. Dhe po kështu, pra të gjithë këta janë elemente, është pjesë e këtij sensibilizimi. Dhe gjitha bashkë do formësojmë bindjen me Partinë Demokratike në krye të këtij procesit, që nuk mund të mbahen zgjedhje në Shqipërinë që ato nuk janë të lira dhe të ndershme. Dhe shikohet që gjithë aktorët janë të sensibilizuar për të shkuar drejt këtij procesi. Çka do thotë, Partia Demokratike deri në zgjedhje do të organizojë protesta? Aktualisht nuk po proteston vetëm Partia Demokratike, këtu po protestojnë të gjithë qytetarët. Në mënyrë të padiskutueshme, ky është një proces i pandalshëm. Pra, ajo që fillon me 16 shkurtë nuk është për të sjellë Partinë Demokratike në pushtet, por është për t'i dhënë zgjidhje qytetarëve. Dhe qytetarët do të thotë, cilë alternativë do të japë zgjidhje? Çfarë ofron Partia Demokratike? Unë do të thoja që e para që duhet sqaruar është që për mënyrën se si është administruar Durrësi deri më tani me zotin Dako dhe klanin e tij, ky qytet është kthyer një qytet dëshpërues për qytetarët, një qytet që nuk afron asgjë. Kemi konsideratë që Durrësi është një nga qytetet më të pekuara të Shqipërisë, një qytet ku bëhen bashkë turizmi, transporti, tregtia me potencial shumë të madh zhvillimi, dhe është kthyer një qytet dëshpërues, stresues për qytetarët, një qytet nëse bie 2 orë shi qyteti përmbytet, dhe një qytet nëse është 2 ditë thatësir
qyteti ngel pa ujë, një qytet që ndërhyjet në infrastrukturë pa u konsultuar fare me qytetarët, një qytet që e mbyti papunësia dhe vetëm zgjidhi ka ngelur call centret dhe fasoneria, kur thamë shënia kryesore e transportit, turizmit dhe tregtisë. Në këtë konceptim është shumë e domosdoshme dhe Partia Demokratike po punon për këtë, i duhet frymë re, i duhet modele ri, i duhet alternativë dhe ne kemi ngritur grupet e punës ku qytetarët dursak do të shohin në fushatën lokale që Partia Demokratike po jep zgjidhjet që qyteti meriton dhe i do. Në cilën pikë është Partia Demokratike tregës së përzierjes me kandidatë? Është një proces shumë intensiv. Gjëja më pozitive që vjen re është një farë afrimi intensiv te Partia Demokratike, pra unë shikoj që ka një fluks antarësimesh, kjo tregon që ka marrë fund propaganda e Edi Ramës se të gjitha palët janë njësoj. Dhe kjo është një propagandë që e kanë mbajtur jo pak. Njerëzit kanë kuptuar që megjithëse po qeverisë Partia Demokratike janë bërë gabime dhe janë bërë gabime, jemi të pakrahasueshëm. Ku duket që jemi të pakrahasueshëm? E ritheksoj edhe një herë, në 30 vjet demokraci, asnjëherë Shqipëria nuk ka përjetuar këtë fluks emigrimi me këtë përmas, me këtë intensitet dhe me këtë shpejtësi. Të gjithë duan të ikin. Kjo tregon që është për emergjente zgjidhja. Dhe jo zgjedhja për pra nuk është problemi zgjedhjet parakoshme për të cilë Partinë Demokratike në pushtet, është kthyer problem zgjidhje e parakoshme. Kjo qeveri duhet largohet. Kur ju flisni për afrim të figurave të Partinë Demokratike, në Durrës konkretisht janë afruar figura nuk flasim për afrim të figurave, ky është një proces dhe unë nuk shikoj asnjë problem, pra shikoj që në Partinë Demokratike gëlojnë dhe janë të gjithë bashkë, ka një ndërgjegjësim të gjithë niveleve të figurave të Partisë Demokratike, të antarit thjesht Partisë Demokratike, të strukturave drejtuese të Partisë Demokratike, që në mënyrë të padiskutueshme, të gjithë janë bashkë me prioritetin kryesor që në këto zgjedhje lokale Bashkia e Durrësit të kthehet të djathtës. Faleminderit. Faleminderit ju.